Sigurimi i shkrye ministrit një hera zi kryetari partis në pushtet vë më rodo mënes, sot janë futur në oborin e televizionit 21 pa leje për t'i kërkuar gazetarit të televizionit t'i fshin qizimet nga telefonit celular. Para incidencit lideri partis Nikola Greski ka qenë duke u shëtitur në rrugën Macedonia. Gazetari televizionit 21 është munduar t'a kap këtë moment për t'a publikuar më pas në webfaqen e televizionit 21. Me njëherë pasi që sigurimi e ka vërejtur tentimin e ti për të inqizuar, gazetarit i kanë kërkuar që të tregoj legjitimacionin, pas çka i e ka treguar. Pasaj dy personat të sigurimit të ishkrye ministrit kanë hyrë në oborin e televizionit 21 dhe kanë udhëzuar gazetarin që t'i fshi të gjitha fotografit e ishkrye ministrit. Njër nga ta është legjitimuar së është personi punësuar në Ministrinë e Punëve të Brënçme, pasi që janë fshirë qizimet, sigurimi është larguar. Televizioni 21 konsideron se ish e ministri, si fytur publike, është në interes të publikut që të di se qëfar bën dhe se si si i leta i, nërsa i bëjmë thirje partisë të ti dhe ministrisë të punve të brendshme që të sësharohen për këtë incident. Kamerat të sigurimit kanë gjiruar në dërhyrjen që bën pjestarët e sigurimit të ishkry e ministrit Nikola Gurevski, pa leje në televizionit 21 në hapsira tona. Ngjarja është regjistruar nga kamerat e sigurimit të televizionit. Për incidentin televizioni 21 kërkoi qendrim nga Ministria e Punëve të Brendshme dhe nga partia në pushtet Vërmo DPMN. Nga Ministria e Punëve të Brendshme u përgjigjen se me qendrim do të dalin ditëve në vijim, ndërsa nga Vërmo DPMN nuk e komentuan rastin dhe than se do të hetojnë se çfarë saktësisht ka ndodhur, duke e lënë të hapur edhe mundësinë që gazetari i televizionit 21 e ka sulmuar sigurinën e Gryevskit. Njeriu i parë i shoqatës së gazetarëve të Maqedonisë në Selmani e ka dënuar aktin dhe ka potencuar se lideri i partisë në pushtet është person publik dhe se gazetarët kanë të drejtë të incizojnë. Përvo sa kam në na, najës rrëda go suda më vëj kukavički... Se pari duhet të dë dëne këtë akt që qartë të sigurimi në liderit në të liderit të vëmërë të pëmënejës, Nikola, Nikola Gruevskit. Këtë e konsideroj si akt që qartë, vetën sepse në shtetin jo demokratik, sigurimi i ishkë ka demonstrua forcë kondër medjave. Duhet të kujtoj zdotin Gruevski se në mëqëni lirije të shprejtë është e garantuar. A i presan publik dhe ka qene vetë publik dhe gazetarët kanë të drejta inqizojnë. Levizja Besa përmes një kumtese ka reaguar në lidhje me incidentin e sotëm, ku kanë kërkuar që bashkësia ndërkomtare të pronocohet për këtë rast. Pas informacionit se personat të sigurimit të kryetarit të partis në pushtet Nikola Gruevski, aleati të BDIs, kanë hyrë dhunshëm në zyrat e televizionit 21 dhe kanë marë dhunshëm materiale nga gazetar të këti televizioni, Levizja Besa edhe njëherë ngra alarmin se pushteti i Macedonis është bëri rëzikë shumë seriosisht. Kjo që ndodhe i sot me televizionin 21 është dëshmi se ky pushtet nuk ledzon mo as një mesaj dhe se është verbuar plotësisht nga pasioni për pushtet. Por zërin e ka ngritur edhe organizata jo qeveritare civil, nga ku thonë se bëhet fjal për akt të dhunshëm dhe bandit. Qendra për lirije dhe nonash për aktin e ndërhyrje së pjestarve të sigurimit të ishkry e ministrit Nikola Gruevski, duke e konsideruar si akt të dhunshëm dhe banditesk, me të cilin brutalisht shkelet lirije e medjas në vend. Si pas civil, këto akte dhe sielet të palishme të Gruevski të janë dërashsyut kërësore sepse reputacioni i Macedonis në bashkësin dërkomtare sa u përket medjeve është i rënuar dhe në rënjë të lirë. Televizioni 21 për këtë incident e njoftoj misionin e OSBS në, në Macedoni, si dhe ambasadat e huaja në Macedoni, Ky nuk është rasti i parë me të cilin gazetarët në Macedoni kam pasur probleme me sigurimin e Nikola Gruevskit.